Me njësun personal ndaj Kiriakos Mitsotakis dhe si që cilësojnë mediat greke, dukshëm irrituar nga rezultatet e vizitës e kryeministrit grek në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Recep Tayyip Erdogan ka kaluar në nivelin më të lartë të retorikave në marrëdhëniet greko-turke, duke ndërprerë çdo kontakt mes dy vendeve. Ne ram dakord për mos përfshirjen e palëve të treta në lidhje me marrëdhënien e dy palëshe. Megjithatë, ai zhvilloi vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës javën e kaluar. Ka mbajtur një fjalim në Kongresin Amerikan kundër Turqisë dhe në kundërshtim me mirë kuptimin ton, ai kritikoi ashpër Turqinë. Ai u përpoj të fusë administratën dhe kërkesën amerikane nga kongresmenët të mos i japin Turqisë F-16. Sipas mbledhjes son vendosëm të thrasim një mbledhje të këshillit strategjik të vit, por tani nuk ka Mitsotakis për mua. Unë nuk dua të takohem më me të. Ne do të vazhdojmë të punojmë me burra që e mbajnë fjalën. Erdogan ka shprehur gjithashtu shqetësimin e tij për praninë e të paktën 10 bazave amerikane në Greqi, duke mos kuptuar arsyen e ekzistencës së tyre në një moment që si shtot vendi u ka borx Shteteve të Bashkimit Evropian 400 miliardë euro. Duke komentuar këtë qëndrim që ka quajtur ekstrem nga ana e presidentit Erdogan, zëdhënës i qeverisë Yorgos Ekonomou ka theksuar se Greqia nuk futet në një lojë deklaratash me leadershipin turk. Kryeministri Kiriakos Mitsotakis mbron fuqishëm dhe në mënyrë efektive si ligjin ton kombëtar ashtu dhe legjitimitetin ndërkombëtar. Politika jashtme greke bazohet fort në histori, të drejtën ndërkombëtare dhe aleancat tona, sado që kjo i shqetëson disa. Politika jonë është një politik parimesh, ka thënë ai. Sipas qartjeve qeveritare, nuk përjashtohet përsëri një verë nxehtë si ajo e dy viteve më parë me në Ankaras, pasi klima e mirë nga takimi në Stamboll 2 muaj më parë i përket së shkuarës. Ndërkohë vjen re rritje të mëdha të flukseve të migrantëve, si nga brigjet turke drejt ishujve grek, ashtu dhe nga kufit toksor midis dy vendeve. Me këtë atmosferë të krijuar, as që bëhet fjalë për realizimin e takimit të parashikuar mes Mitsotakis dhe Erdogan në samitin e NATO-s në Madrid që do të mbahet në fund të qershorit, dhe për më tepër edhe për punimet e Këshillit të Lartë të Bashkëpunimit greko-turk në Vjesht në Athinë. Për Top Channel, Greqi, Aleksandër Marku.